Than Amerikanët për bojkotimin në parlament, çfarë than ambasadën amerikane? Absolutisht, ambasada amerikane nuk ka ndërhyrë në këtë pjesë. Jo, që nuk ka ndërhyrë, madje, si ishte reagimi, çfarë të thanë? Madje, kemi patur biseda gjatë kësaj kohe dhe kemi qenë të ftuar në rezidencën e ambasadores, kemi patur biseda të ndryshme, kemi diskutuar mbi kauzën që unë kam bashkë me shumë njerëz të tjerë në parlament dhe jashtë parlamentit që janë listat e hapura. Kemi qenë konsistent në ato që kemi kërkuar. Ju keni qenë konsistent, jam i bindur. Dhe kjo është një gjë me veprimin e bojkotimit apo ngritën ndonjë vetull apo thanë që nuk e kishe menduar shumë mirë. Po të shikoni reagimin e ambasadës amerikane, besoj se ishte e qartë që në mënyrën se si u sol qeveria, majoranca në votimin e këtij ligji, mendoj që ishte e dukshme që nuk ishte një gjë që buronte nga konsensusi, vuronte nga një dëshirë e gjërë e gjitha palëve. Teksti ishte i qartë, Rudin, teksti ishte i qartë i ambasadës, por veprimi ishte kaq spektakolar në thyerjen e disa normave të rëndësishme, marrëveshja e famshme e nëntorshit të parë, të dytë, të kështu me radhë. Pjesëmarrja e ambasadores Kim ka qenë shumë e fortë për realizimin e një konsensusi ndërpartijak. Kështu që ky gest i kryeministrit dhe i majorancës për ta kaluar, ata gjeti vend si një shqetësim në tekstin e tyre zyrtar. Si mendon ti, do të mjaftohen këtu apo ndiqet ajo moto e famshme criticize in private and support in public? Si më thon, do kritikoje në privat por mbështete publik. Ne të dy e njohim shumë mirë, pra këto mënyra se si funksionojnë kanalet diplomatike dhe jeni gazetarë që keni eksperiencë të gjatë dhe keni komunikimet e tuaj, qoftë me dhe me ambasadë, e kuptoni shumë mirë këtë pjesë. Por, ajo çka unë dua të them për publikun është këndvështrimi im mbi Këshillin Politik që mund ta bëj të qartë dhe të dukshëm. Këshilli Politik? Se sa i përket investimit, do flasim të investimi, ka patur një investim nga të huajt, nga ambasada amerikane. Kjo ishte e dukshme. Nga delegacioni BE-s, kjo ishte e dukshme. Shiko, ky produkt, u bë jo funksional. Më lejoni të them që Këshilli Politik ishte një këshill që dështoi. Pse dështoi në këndvështrimin që në pozicionin që unë isha në atë në këshill? Sepse mendova që të dyja palët në prezencën e tyre dhe isha aty prezent që gjithë kohës një dëshmitare okule që isha e ullur në çdo takim. Dhe mund të them që nga mëngjesi deri në dark, këta njerëz luftonin thjesht për kryetarët e partive të tyre. Pra, çdo interes vërviteshe për sa i përket interesave të partive të tyre dhe sidomos kryetarit të partive të tyre. Ajo që më vinte keq, shpesher dhe ndërhyja me shumë zell, ishte fakti që si do të ndërtojmë këtë reformë zgjedhore, ku ne të fuqizojmë qytetarin, kemi një shans historik, një moment historik ku po bëjmë një reformë zgjedhore. Konsiderohet ky proces dhe, i humbur? Dhe ky shans? Kjo reformë zgjedhore duhet të ishte një fitim për qytetarët dhe jo më një produkt i një marrëveshje personale, politike, midis aktorve të ndryshëm që ne i kemi parë me vite e me vite të tëra që janë tre